Viruset e sinus supranvirus janë ende në qarkullim, e gjithë se vjetre një rënje e fluksit për sëri pediatrit këshillojnë të bëhet kujdes. Me rritjen e temperaturave këto viruse shkaktojnë diare e temperaturë dhe kollë. Prandaj fëmijë me viroza kemi, që kanë të shenjat tipike të tyre me temperaturë, me rrjet e hundës, me sy të skuqur. Temperaturat u rritën, shkuar deri 33 gradë. Prindet u zhveshën, fëmijët ngjerën, nuk flas për të gjithë, ka prasje për shumica, ngjerën me veshjet e dhimbjes. Të kemi parasysh të mos me fëmijët e vegjël. Mos i vesim trash, ju japim lagje, ti leptalishëm, ti ndjen me disa prasa, dhe kemi bërë gjatë. Nërko një tjetër element shqetësues për fëmijët e grupmunçave të vogla, janë alergjit stinore të cilat shkaktojnë një sër ndërlikimesh në shëndetin e tyre. Fëmijët që kanë qenë me alergji, që prindit i njohin, në këtë stin kanë një keqësim të tyre. Qarë do këshilosha u këta? Ata që e njohi këtë gjendje, duhet të rikëthehen të specialistët alergologë për të marrë mjekimin e duhur, që këtë janë të njohëra, dhe të mos bëjnë vetë mjekime, ose mos të marrë këto kollat e këto gjithmonë dhe këtu o spekulohet me antibiotikët. Çdo ditë në urgjencën e pediatrisë shfaqen rreth 20 raste me simptomat e virozave stinore.